А търси, че паралелимруваме да не филинт емисионите сотен сот, да се доим ме Донат Лушакун, че е директори катастрит на Прищин, и мъджеси и Зоти Лушакун. Си фан гелë për ftesën. Донат, мъджеси. Донат, мъджеси. Зоти Лушакун. Нисай, Донат më mirë. Më mirë, më lartë. Mirë, atër, kohet fundit kemi dëgjuar, o, shkruar, vet, no? Po, e tregove temën? Po, po, për pezullimin po, okay. E taksës në transakcion të pronës e paluajshme, apo jo? Edhe thua se viti 2023 do cilë risi, apo jo? Risi transformuese për shërbime që do t'i ofrojë komuna qytetarëve të Prishtinës. Saksisht. A mundesh me na tregu cilat janë? Njëra ndër risit është të pezullimi taksës në transakcion. Kjo ka qenë një taksë që është vendosur në vitin 2000 dhe është ndryshuar në dy periudha, vitin 2011 dhe 2017, si pas regulorëve që ka kaluar kuvendi komunal. Kryetari, kabinetit ti dhe kryesisht drejtoria e kadastrit së bashku me drejtorinë e financave ka cilësuar se një taks të dyfisht, një ngarkes dhe bar për qytetarët e Prishtinës, për te i kësaj është konsideruar si një taks e jashtëligjshme për arsye se ka qenë e dyfisht në kuptimin që përveç që ka qenë taks në transakcion bartje në shumë prej 150 euro që është dashur të paguajnë qytetarët, ka qenë edhe taks tjetër për regjistrim që e kanë paguar në kadastër e përcaktuar sipas udhëzimeve administrative të Ministrisë së Mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës. Kësaj është vendosur që të pezullohet fillimisht. Pastaj pas fundit të vitit 2023 e njëjta të hiqet fare, krahas rekomandimeve që së fundmi ka dhënë avokati i popullit që ka konsideruar si një taks të paletshme dhe të padrejtë që është caktuar ndaj qytetarëve të Prishtinës. Po besoj që kjo edhe i përshpejton procedurat. Saktësisht, tani kemi një procedurë më pak dhe kemi ekonomizim për atë procedurës, kemi më pak shpenzime dhe qytetarët në momentin që lidhin kontratën e shitjes apo çfarë do kontratë tek notari, atëherë direkt e dërgojnë në kadastër për ta regjistruar dhe gjithë periudha e përfundimit të bartjes apo regjistrimit një prone nuk merr më shumë se 7 ditë deri në 10 ditë pune. Është interesant dhe fakti, Donat, nëse njerëzit kanë paguar dhe shpallet diçka e paligjshme, çfarë ndodh me ata që i kanë kryer pagesat? Po tash duhet pa rekomandimin avokatit publik, a ka efekt retroaktiv, pra po, ajo taksë që është caktuar. Ne fillimisht, kur kemi ardhur në pushtetin lokal, punën e parë që kemi bërë si detyri ka qenë ideja që të largohet kjo taksë, sepse vërtet ka pasur ankesa edhe më herët dhe nuk e ka arsytuar çmimin dhe as shërbimin kjo taksë, që ka qenë barë. Prandaj mbetet të shihet saksisht se çfarë ka rekomanduar avokati i popullit, sepse do të ishte një bar kogja e madhe dhe financiar nëse kthehemi prapë dhe do të shkaktonte një pasiguri juridike. Vërtet. A do kemi digitalizim të shërbimeve? Me siguri do të ishte shumë më lehtë apo jo? Po, gjithsesi, vitin e kaluar prej periudhës shtator deri në dhjetor janë digitalizuar 6 shërbime. Shërbimi i parë që është digitalizuar ka qenë certifikata e pronës që ka mund të nxjerr vetëm pronari, ndërsa tash 5 shërbime të tjera janë certifikata e pronës që nxjerr përveç pronarit edhe i autorizuar i pronarit, kopja e planit pra për pronarin, të autorizuarin e pronarit dhe koordinatat e njësisë kadastrale, ndërsa pritet që këtë vetë në bashkëpunim me drejtorinë e financave, shkak që na ndërlidh puna, sidomos në lëshimin e fletave posëduese dhe kopjeve planit fizikisht, të digitalizohet edhe vërtetimi i tatimit pronë, për shkak se është një procedurë shumë e shkurtër dhe qytetarët presin me orë të tëra për një çështje që mund të kryhet brenda minutë. Apo shfrytëzohet shumë këto shërbime? Si pas statistikave të agjencisë kadastrale, cila ka qenë... Se kjo do të dymonte edhe në shkarkimin e punëve normalisht administratës, se sa shkojmë ka numër kogja? Shumë e vërtet, si pas statistikave të agjencisë kadastrale, që ka qenë edhe një loj iniciatore për digitalizim, bashkë me OSHEIN, Agencinë e Shoqërisë e Informacionit, si edhe Komunën e Prishtinës, si ZKK-ja më e madhe, po ka mjaft përdorim të këtyre shërbimeve digitale dhe kanë shkarkuar një afunën. Përveç se këto dy ditë të fundit, në që është larguar taksa, atër ka një fluks më të madhë qytetarëve që të bëjnë regjistrimin e pronës. Dhe normalisht ne kur kërkojmë shërbime shtesë, kërkojmë edhe shtimin e sporteve, normalisht, apo jo? Po, saksisht. Vitin e kaluar, dhe këtë vetë pritën të shtuar në disa, vitin e kaluar janë shtuar 20 e tilë, bashkë me drejtërinë administratës, drejtërinë e financave. 10 për tyre kanë qenë vetëm për vërtetimin e tatimit në pronë, 5 për tyre për shërbimet kadastrale, 3 për bartjet të pronës dhe 2 të tjera që ju shërbejnë për nxjerrjet e kopjes së planit të fletës posëdhuese. Që e lehtëson shumë procedurën për ata që dëshirojnë të vinë fizikisht për te asaj që është digitalizuar. E kur pritet që të funksionalizohet komplet e Kosova?
e Kosova besoj që deri në fund të këtij viti do të funksionizohet e tëra, kanë mbetur vetëm e disa shërbime tjera që të përfundohen, po për te e Kosovës ne kemi parapar mundësin që të digitalizojmë edhe shërbimet e aplikimit, në kuptimin që të mos vi fare qytetari në komunë, që të aplikoj për bartje, themi nga shtëpia, për me që është një procedur mjaft e ndishme, si që dhjetë procedura bartës, atër dhe të vijohet edhe kjo vetë në këtë formë, dërsa dhe të shijet që nga viti 2024 e njëta të digitalizohet, për te i kësaj edhe shërbimet geodezis, të cilat mundi bëjnë vetë geodetet, palët cilët e autorizojnë, atër geodeti mundi të aplikoj online për lëndën, që të mos kryon asë shpenzime, asë të mos të humbet ko. Përsa mund të marë një person certifikatën e pronës dhe kopjen e planit? Certifikatën e pronës dhe kopjen e planit në shërbimin... Në kanë mbetur ato kushti që duhet paguhet taksa? Po, në shërbimin digital mund të kryet mjaft shpejt, them që është ndoshta minutit, sidomos dhe atyre që edhe përdorin më shumë platforma në Kosovë. Ndërsa në mënyrë fizike ka qenë realisht më herët 5-6 orë pritjet, ndërsa tash janë vetëm, themi, 30 minuta dheri në një orë. Për shkak se viteve të kaluarës të talët kanë aplikuar në mëngjes dhe është dashur të vim pas ditës të marrë një kopje të planit dhe certifikatën. Ndërsa tash kemi pa isur zyrtarët po është në vullja se cilin, kemi ngarkuar me vendimi dhe përgjithsi dhe ato merën aty për aty pa pas nevoj. Kushtin betet akoma? Kushtin betet vërtetimi i tatimit, por në mënyrë digitale nuk është kështë, për andaj duhet bëhet një sinkronizim, ashtu që të letësohet edhe kjo pjesë, që të mos kushtzohet pagesa vërtetimit për nëzirje të kopjes e planit dhe dhe normalisht për gjithë këtë kërkohen burime njerëzore, njerëz në shumë, apo jo? Po, do në vitin e kaluar, nga marsi vitit kaluar, deri në qërshor, është bërë, themi, skanimi gjendjes, se sa stafi duen drejtërisë e kadrastit, dhe kemi arritu në përfëndim se maksimumi i punëtorve që mund t'japin shërbimi mjaft mirë dhe cilësore dhe efikase për qytetarët e Prishtinës është 50. 23 kanë qenë kur ka marrë detyrën, dërsa tani janë 37, janë shtuar 14, 10 të regullt si pas konkurseve që i ka aprovuar dhe Ministria e Punëve të Brendshme, dhe 4 të tjerë me kontrata të veçanta, mbi shërbime të veçanta. Shpresoj që brenda këtij viti do të shtohen edhe 10 të tjerë për të lehtësuar sa më shumë shërbimin dhe që koha e shërbimit dhe nxjerrja e akt vendimeve në të dy sektorët, atë të kadastrit dhe gjeodezisë, të jetë sa më e shpejtë dhe qytetarët mos presin. Ju keni bërë disa marrëveshje bashkëpunimi me gjykatën themelore, arkimin komunal dhe disa sektorët e tjera, po jo? Po, marrëveshjet e tilla kanë qenë të natyrës se aktet juridike që sillen më të vjetra se 6 muaj kërkohen që të verifikohen për të saktësuar originalitetin apo autenticitetin e tyre dhe kësaj për të lehtësuar procedurën që të mos komunikohet me postë themi ashtu, atëherë kemi arritur disa marrëveshje që komunikimi jonë të jetë zyrtar dhe të kryen shërbimet brenda ditës përmes komunikimit zyrtar apo emailit. Ka qenë marrëveshja e parë me gjykatën themelore të Prishtinës që kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, me që rast falenderoj atë stafin dhe kryetarin e gjykatës, me ndërmarrjen publike banesore, me arkivin komunal, ndërsa pritet që këtë vit të lidhem me disa marrëveshje me arkivin ndërkomunal dhe institucione tjera që na ndërlidhin punët e përditshme. Çështja që është diskutuar shumë, normalisht edhe vitet e kaluara, por që nuk ka ecur kushe disa kemi pritur, do të thotë me shpejtësi, është edhe regjistrimi i pronave, legalizimi i tyre, po ashtu, si ka shkuar, ose a ka elemente që mund të përmirësojmë këtë aspekt? Këtu ka pak ngjecje të themi drejtën, por janë dy drejtori cilat janë kompetente për legalizim të pronave, të kategorisë parë që janë shtëpik, dhe të kategorisë dytë kë është interesi më i madhë në kuptimin e legalizimit dhe dëvënis qarkullim juridik të pronave, pra të kategorisë dytë banesave. Është drejtori urbanizmit, fillimisht, e cila ka barën kryesore të zgjedhjes e këtyre lëndëve, pas taj rolin teknikës e formal procedurale ka dhe drejtoria kadastrit. Thënë drejtën ka pas një lëvizje më të mirë dhe më të shpesh të përfundimit të këtyre lëndëve. Për e këti vite, shpesoj shumë, madje prej janari që të fillojme edhe me kategorinë e dytë, pra legalizimin e banesave që kanë pritur. Sigur ka pas, zotin më shumë, ka pas hezitim njerëzit, nuk e di pse ka ndodhur kjo, ka qenë çështje procedurale? Ka qenë kryesisht çështje procedurale dhe pritjes së gjatë, se ka lëndë që janë më shumë se 2-3 vite dhe është vërtet kohë gjatë që të pritet atë shumë për një legalizim të një objekti banesor, por në shpesoj shumë që brenda këti vitit fillohet, e pastaj sigurisht se dhe të letësohet, të zgjidhet një rast dhe pastaj të letësohet procedura dhe për rastet e tjera.
Me siguri edhe përpilimi i uzuzit për mënyrën e regjistrimit të pronës do të jetë diçka që ndoshta do t'ju shërbejë shumë, apo jo, sepse e dim që veç mendja me na shku, gjithë na duket që na mor kohë shumë. E lere ma me hija se procedurë. Uzusi t'il është realizuar në fillim të vitit të kaluar, në shkurt besoj, dhe i cili besoj që ka lehtësu pak a shumë marrjen e informacioneve, për shkak se qytetarët ka raste kur vinë, aplikojnë në drejtërinë e kadastrit dhe ose kanë pritur me orë të tëra dhe nuk kanë pasur një dokument caktuar të cilin nuk kanë ditur se ku ta kërkojnë dhe kjo ka qenë një formë që të lehtësohet procedura. Për te i këti uzuse, kemi vendosur që të bëjmë edhe disa video, disa promovime, ashtu që ta thjeshtojmë edhe më tutje procedurën, marë parasysh tash që s'kemi edhe një procedurë tjetër, pra kemi një procedurë më pak këtë të taksës në transakcion, për thënë në tërsi e ka lecuar mjaftë shumë edhe qasjen, edhe mënyrën e marjes e informacioneve, se qëfar dokumente duen për të regjistruar një pronë në kadastr. Gjohë Shaga, është ashtë sa flitet Prishtina ka trahur sa përket regjistrimit pronave dhe matjeve pronsis e kuda dion? Për shtypja e jashtë nështë e til, por kur fut e shbranda është pak komitën. Nuk po flashë problemi që ndrën në komunë, por tek njerëzë që i galen të punë zvarë me... Kërësësht, problemet janë të temi dy lëshme. Janë problemet që ndështa janë zvarit disa lanë pa nevoj, dhe problemet tjetër është që qytetarë, si që dim nga kultura jonë, nuk i kanë regjistruar pronat me kohë dhe pas ta i kanë lindur disa probleme, për cilat raste ne i ozojmë që të shkojnë në gjykatë. Duke qenë që gjykatët vënonë, ata insistojnë që gjithës se ne ta përfundoj blëndën, për ligjëresht e kemi të pamundur. Është një farloj, themi, katrahure, sidomos për shkak mungesës e shënimeve kadastrale, të cilat gjenden në shtetin sërbë, dhe presim shumë shpejt që ato të vinë, që pas ta i ne ta kemi më të letë, edhe punën për shkak që volumi më i madh i lëndëve dhe punëve dihet që është në komunën e Prishtinës. Flasim pak për regjistrimin edhe që regjistrimin e hipotekës brenda ditës, po duket diçka shumë e mirë për më qenë e vërtetë. Regjistrimi dhe që regjistrimi hipotekës realisht në rastet shumë të kryet brenda ditës, për shkak që është shërbim online dhe bankat vendosin gjitha dokumentet e nevojshme në sistem, pastaj qasja zyrtarit nga kadastri është e tillë që më një herë mund ta përfundoj lëndën. Shumica atyre janë kryer brenda ditës, ka pasur që ndoshta që janë vonuar edhe për shkak të informatës, mungesës së informatës, taksës e kështu me radhë. Ditës? Por realisht që nga viti 2021 ka filluar një gjë e tillë. Ka raste që them mund vonohen 2 ose 3 ditë, por në vitin e kaluar shumica prej tyre janë kryer në kohë rekorde. Po, ta tjetër donat, kalkulimi i taksave. Po, vitin arsh, këtë vet... A që në interesën më shumë, a ka një kalkulator që bërë më që i zvoglën? Për këtë vet, përveç disa risive tjera, është edhe një loj lecimi për qytetarë që është kalkulatori i taksave. Është një gjashë me atë që ka realizuar si shërbim gjykata themelore në Prishtinë dhe gjykatat tjera të nivellit pra apelit dhe supremës. Është qytetarët a dinë saksisht, pa pasur nevoj që të kërkojnë ullëzime, për shkak se nuk është punë tyre, ta dinë saksë se sa ju kushton një shërbim për t'ja lehtësuar edhe qasjen edhe çmimin e shërbimit. Mirë shumë. Gjitha këto që po bëhen digitale është vërtet diçka shumë lehtësuese për gjeneratat e reja, por që gjeneratat e vjetra pak ndoshta e kanë probleme dhe nuk mund ndoshta, ose e kanë ndonjë ndihmës që mund t'i vinë nga fëmijët, mikpat, mbesat. Është vërtet, besoj që do të me kalimin e kohës do të rregullohen dhe të jetë një qasje mjaft e shpejtë e mirë dhe shërbimet kryen sa më mirë, sa më efikase. Që di ala jemi mësu me pas kontakt me ato në sportet. Edhe me pas faturat në dohet. Edhe me prit pak. Gjysh më nato këtë reale shumë dokumenti kërë të shtypje. Edhe me prit pak. Edhe prit pak, gjithësëse. Old school. Mirë shumë, Donat. Falemderit shumë që ishtë pjesë e programit mëngjesit. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Të rëndësishme besoj për njerëzit që kanë interes të njohen këto qështje saj përket regjistrimit pronës, paluq me digitalizimi shërbimeve e Kosova, unë fakti kam përdorër, është një shërbim shumë i mirë, pra shërbim sa krye normalisht, si që tha edhe Zotë Lushaku, pritet që edhe shërbime tjera të vendosën në e Kosova, gjitha ta që nuk janë regjistruar në e Kosova, unë fakti kam shqytzuar në kohën e pandemisë, kur ishte koha e regjistrimit njerëzve që me përvaksinim një farforme, kështu që është një shërbim i mirë besaj. Shumë falënderit. Falënderit shumë.